Kësi ndërtesa nuk godzojnë t'i ndërtojnë më në Ferizaj. Të paktën për një kohë. Në fakt vijën e kuqe ky qytet e ka tashmë për ndërtimin e gati të çfarëdo objekte. Kjo pasi Ministria e Mjedisit u ka anuluar hartën zonale për vitet 2023-2031, me që sipas tyre dokumenti nuk i plotëson kriteret. E ky vendim po kundërshtohet nga drejtori i urbanizmit në këtë komunë. Komuna e Ferizajt i ka kryer të gjitha procedurat, së fundmi është përfunduar edhe pjesa e shqyrtimit publik të këtij dokumenti dhe është dorëzuar për aprovim në ministri. Klani ka tentuar të kontaktojë me ministrin, por të njëjtit për 3 javë rresht nuk kanë kthyer përgjigje. Mirpo në dokumentin që televizioni e ka siguruar, thuhet se vendimi në lidhje me këtë çështje do të merret pasi të jetë shqyrtuar përfundimisht edhe nga gjykata e apelit. Sipas kësaj të fundit, harta ka disa pika të cilat mund të kenë ndikim jo të mirë në mjedis, por vetë bytyqje mohon një gjë të tillë. Po them me plot përgjithësi që ky miratimi i këtij dokumenti asnjë efekt negativ nuk do të sjellë, përkundrazi do të ketë vetëm efekte pozitive sa i përket ndërtimit në komunën e Ferizajt. Ky plan zonal sipas komunarëve të Ferizajt është i rëndësishëm për zhvillimin e qytetit.